me ashit jetën tënde, kësaj dunjaj është çmim shumë i lirë. Badihava e ka shit jetën. Nëse njeri për shembull e ka një sasi të caktuar të parave, ka një makinë mirë, telefon të mirë, njerëz shikojnë një sukses shumë, me arritje shumë mirë. Mirë po, nëse shikojmë për shembull për të arritur çfarë është dashur me bë, nuk do të shikojmë pasaj me sy të admirimit. Për shembull, nëse kanë qenë prind duke jetuar me një banesë, i ka dëbu për nga banesa. I ka dëbu. I ka dërgu prindrit në shtëpit plegjve. Nuk kujdes fare për ta. E ka shit banesën. E ka shit shtëpin, nështë ta, 100.000 euro. Dhe si pasoj e këti veprimi, apo, ka fitu para dhe ka investu në biznes. Aja ka vle? Aja ka fitu është të vërtet? Po ka fitu para. Pa e ka up dignitetin, e ka up njerëzillëkun, e ka up ftyrën, e ka up atë që ka realisht nuk bën të upet, as nuk shitët. Përdaj të në rrumë shikues, kjo shemull të regon se jo gjithë shka matet me sa ka dikush. Jo gjithë shka shit e blet në treg, po jeta e kërkon edhe komoditetin e vërtetërt. Jeta e kërkon edhe rahatin, po jeta e kërkon edhe pse jo, pasurin, e kërkon pushimin, gjitha jeta e kërkon. Por nuk është jeta e tëra kjo, kjo është ideja. Jeta është shumë e shtrejtë, nuk mund të paguan dunjoja jetën, e pa mund shmështë. Don, me ashit jetën tënde, kësaj dunjoja është çmim shumë i lirë. Badihava e ka shit jetën. Se nuk i avlen për dunjon me ashit jetën. E mirë, për çka e vlen dunjoja? Veç për një çështje. Veç një çmim mundet me e ble, domthon dunjoja është kënaqësia e Allahut dhe shpërimi në xhenet. E për këtë vlen. Ja vlen jetën, domthon me organizu në frym të asaj që ka të bëjë me arritin e kënaqësisë Allahut xhallahu ala dhe përfundimin e xhenet. Xheneti është po çmimi i jetës sonë. Çka ka në xhenet nuk ja vlen.